përfundon festivali 18, mbar kombëtar instrumentistëve të vegjël popullor, organizuar nga Bashkia Fusharës dhe Qendra Kulturore e Fëmijëve të këtij qyteti. 15 grupet pjesëmarrës të ardhur nga Shqipëria, Kosova, me instrumente të kostumet tradicionale performuan për 3 ditë më radhë në skenën e këtij festivali, me skenografitë e piktorit të mirënjohur Mikel Paluca, duke promovuar trashëgiminë e pasur kulturore me folklorin burimor, ritmet, këngët, kostumet, vallet e meloditë e orkestrinave popullore. Nën kujdesin e Bashkisë Fusharës, është bërë mundur që të organizohet festivali 18 i këtyre instrumentistave, të cilët me kostumografinë e tyre, me tingujt e tyre, ata po performojnë dhe po përfaqësojnë më së miri traditat shqiptare. Në mbylljet e edicionit të 18 të festivalit mbar kombëtar të instrumentistëve të vegjël popullor, juria përbërë nga Zhani Ciko, Minela Koreta e Fran Mulaj dhanë vlerësimet për grupet e instrumentistët më të mirë konkurues. Me çmim të parë u vlerësua grupi i Qendrës Kulturore të Fëmijëve PUK, me çmim të dytë grupi i Shoqërisë Kulturore Drenas Kosov dhe me çmim të tretë Qendra Kulturore e Fëmijëve Lesh. Ndërsa për formacionet orkestrale çmimin e parë e meritoi Orkestrina Popullore e Qendrës Kulturore të Fëmijëve Kurbin, çmimin e dytë Orkestrina Qendrës Kulturore të Fëmijëve Lipjan Kosov dhe çmimin e tretë Orkestrina Popullore e Qendrës Kulturore të Fëmijëve Has.